Qo qove ti me mushde, me mushde. Me mushde. Am I gonna go? God, you're... You're perfect. Qove, isha të thonë, jeni të nga i këtu. Unë kam, unë kam unë, lësë kush për e dhe së fresh, flesrit frosh, jo nejmë frosh, në Abdyl, nejmë, Sami, nga morë tonë. Për me i thonë tana dhe përgjigja ka kënë kjo që ishë. Kalon një këtu. Ekra! Vjen kjo. E ja prej e puthe. Palene ma qarë kja puthe. Puthe dhe, qarë kja direkt e shinë, sa të lërgohet kama. Gjithë të të njeni, sa e mirë jemë o kjara, u të vdesë. Po kur ishte natën e mirë? Kur jena 4 vetë të nëjtu, unë jam i pari aty janë 3 tjirë. Dhe me thonë natën e mirë kja. I thëjmë, natën e mirë kjara, unë jam aty të jasteku. Kjo. E fillan prej këtu. E fillan të më prej dhe unë. E fillan më. Dhe kur i thëmë, po pëse më i kjarë? Po se lukë të ata marrësh për kështë, ti mërzitesh. Dhe kur mërzitesh, pas taj...